Ajo që meriton të flitet në këto momente është një moment tepër special dhe që duhet ta marrë të gjithë vëmendjen, është muzika e një personi tepër special. Ai ka sjell ndër dekada projekte të shkëlqyera. Fatkeqësisht e kemi vetëm nga linja telefonike, megjithatë e rëndësishme është që mendimet, zëri dhe dëshira e mirë e tij të na dëgohen në çfarëdo lloj forme të jetë e mundur. Një superartist nga krau tjetër i linjës për momentin në Gjermani, Naser Berisha është me ne sonte. Përshëndetje. Përshëndetje Albano dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që pranuat, dukuruar që jeni mirë, si kaloi kjo ditë për ju? Mirë shumë, është ftoft, bëm ftoft edhe këtu në Gjermani, nuk e di si është koha për momentet e ju në Tiranë, në Shqipëri përgjithësi, por këtu është duke mbretëruar një kohë shumë ftoft. Mirë, mjafton që mos bëj ftoft në zemrat e njerëzve. E vërtet është edhe për të prekur aty ku edhe ti prekesh e na prek më tepërmi në muzik. Kaq vite, kaq dekada duke dhënë kontribut, Naser, si e shikon veten në raport me kohën? Realisht, unë e di dhe jam i vendishëm se pop rock muzika në përgjithësi do të këtë gjanër të nënu në kultivojnë për vite, ndër dekada, pra tani është paka shumë në rami e tipër, por gjithësësi se më mbane një bazë e fansave e cila më ka përqjellur mua gjatë gjithë karierës dhe me zispresin që të publikoj këngë. Unë për një kohë të shkurtër, të them, ndoshta 5 vjeqare kisha abstenuar nga muzika sepse kisha ka problemet vogla të mia shëndetësore, por edhe ashtu thua se kjo koha e poprokut nga viti 2008 deri në vitin 2011-2012 ishte paksa më e top. Kurse besoj se tani ka filluar përsëri një lloj nostalgjie për muzikën e vjetër dhe ka kërkesa të mëdha për muzikën time, e sidomos në kohën kur jam në Kosovë dhe Shqipëri që të këndoj edhe live me bendin. Në fakt doja të ndalesha ve unë që edhe artistët të ri, sidomos ata të hip hopit, kanë një tendencë në rritje për të risjell në mënyrat e tyre, por duke përdorur ose fjalë të tekstit apo edhe kolona zënore të këngëve të vjetra, sigurisht për shembull edhe materialet të tua. Ka patur nga ata artistë shqiptarë që duan të risjellin projektet të tua dhe çfarë mendon që po e sill këtë tendencë? Çfarë duan? Mos duan cilësinë e asaj kohe? Realisht ata e kanë parë shumë shumë mirë, sepse tregu u orientua diku ka vitet, them diku në vitet 2018-2019 filloi që përsëritën sikur puna e modës, a kupton, që kthehet mbas çdo dy dekada, kthehet një herë moda e vitit 70-a, kështu filloi edhe këtu te muzika dhe te këngët e mia, për shembull Nushi në vitin 2018-2019 nuk më kujtohet se ka ripërpunuar të thotë këngën time dhe ka me miliona klikime të thotë të këngës Gjendina ime apo. Është një, a më kujton? Është po, është po, një prej projekteve tua më të mira në fakt. Po, pastaj një vit më vonë po ashtu bardhi, po ashtu një hipokrat, një rapper shumë i dashur për publikun për momentin në Kosovë, por edhe gjithandej në trojë shqiptare, e ka përpunuar këngën time tjetër, pra do të doja, po ashtu një nga hitet e mia. Dhe natyrisht që ata e kanë pasur shumë lehtë të inkorporojnë të melodinë time dhe refrenet e këngës në zhanrin e ri hip-hop. Por të them të drejtën se edhe unë paka shumë ja kom parë hajrin, sepse natyrisht për gjenatat e reja ju ka janë kthyer dhe kanë dëgjuar edhe originalin, e për mund të ato ka qenë kjo një lloj motivimi. Me që përmend të bardhin dhe është vërtet një prej artistëve më në zot momentit, por muzika siç e ditë ti vetë është edhe goxha investim. Ti personalisht si artist, ti e ke dëshirën e mirë që të risillen materialet muzikore apo je pak edhe i shtrënguar në këtë pjesë? Beson edhe tek oferta më e mirë që mund të të bëhet. Për shembull Bardi ka paguar për risjelljen e këngës tënde? Jo, nuk kemi pas një marrëveshje interne, kështu që nuk ka pas të bëj direkt me pagesë monetare, por kemi bërë një farë marrëveshje tjetër, se da nuk është që duhet publikuar diçka. Pra nuk është se je Jo, nuk kam kërkuar para. Realisht normal që ata e kanë reklamuar pastaj kanalin tim të YouTube-s, në kanalin e tyre e kanë shtirë linkun e këngës origjinale, këto kanë qenë disa marrëveshje të vogla, të cilat pastaj e kanë bërë
atë anën pozitive, po ashtu edhe për kanalin tim YouTube, por edhe në gjitha platformat digitale ku dëgjohet muzika ime, në Spotify, iTunes edhe tjera. Pra, për ty ka më shumë vlerë që edhe gjeneratat e reja të njihen me muzikën tënde të ardhur përpara vitesh, dhe në raport me atë ekonomik nuk e ke aq të rëndësishme. Jo, absolut jo, besom se fillimisht në vetëm sepse kërkesa kemi të qërë, kërkesa për punuar, sidomos këto dy këngët e mia ka pasur shumë. Mm-hmm. Edhe s'pari kam dashur që ta zgjedh se kush do ta ripërpunoj këngën. Këtu doja të pyesja, për shkakun kujt nuk do t'ja jepi ti për të ripërpunuar këngën, ëh, sepse nuk mund të flasim për cilësinë e materialeve tuaja, janë të shkëlqyera, por kush mendon për shkakun që mund të ta shkatërronte atë këngë dhe nuk do doje t'ja dëgjoje? Faleminderit shumë për vlerësimin. Për shembull ka pas këngëtar popullor, të cilët janë munduar që ta pastaj edhe ata e kanë punuar këngën në studio, Bjondina ime do të doja, po në melosin popullor, them ashtu, në turbo folk kësi sen, e do të thotë kur kanë kërkuar pastaj idejën time, unë ja kam ndaluar, natyrisht që ata muzikun privat që ta lëshojnë atë këngë, por kështu në mënyrë nuk pëlqejnë këto folqet edhe tallavarat, ëh. Jo, absolut jo, në pas mundi. E për sa të ashtu, do të pari kam zgjedhur artistët dhe së dyti, edhe pse ka kam pasur një emën në skenën shqiptare, pa marrë parasysh nuk i kam lejuar që ta publikojnë para se unë ta dëgjoj materialin final. Edhe sigurisht të dy këngët më kanë pëlqyer dhe pastaj kam lejuar që ta publikojnë. E drejta juaj, autorit. Ndërkohë, prej shumë vitesh tashmë në Gjermani, por i tërheshur në një farë mënyre nga koncertet e shumta apo nga të qëndruari gjithkohës, ndoshta në qendër të vëmendjes dhe duke i dhënë vetes atë peshën që një artist më i vjetër ka. Pse kjo zgjedhje? Apo mendon që është tregu pak problematik? Nuk mund të them ashtu, por kemi të fillojmë nga para, do të thotë unë fillimisht jetoj që nga mosha ime e re këtu në Gjermani. Pra, gjatë kohës kur ishte Jugosllavia, kishte filluar me luftra sende, unë ika si i ri dhe dola në Gjermani, pastaj këtu e krijova familjen, jam i vendosur dhe gjithë karriera ime muzikore do të thotë është bërë nga Gjermania, do të thotë publikojsha këngë, videoklipe, albume, isha në Kosovë, bëjsha disa turne të vogla, do të thotë koncerte e tjera, dhe pastaj përsëri u kthesha në Gjermani. Do të thotë nëse e marrim kështu në mënyrë strikte, karriera ime do të thotë ka pas një handicap të madh për faktin që nuk kam qëndruar në Kosovë një kohë të gjatë, por kam qëndruar skur, do të thotë si me korrespondencë. Për tek ti fakti, isha në Gjermani. Për tek ti fakti se jemi në minutat në minutin e fundit më saktë dhe më duhet të bëj disa pyetje edhe më shumë. E ke synuar ndonjëherë tregun gjerman për shembull apo nuk mendon që të rri mirë? Nuk mendon. Rroku të rri sigurisht. Po, kam sugjeruar edhe shumë shokë edhe këtu që i njëtë gjermanë edhe shqiptarë, por unë pasi nuk jam lindur këtu edhe nuk kam dalë si fëmijë, e kom një lloj akcenti do të thotë në gjuhën kur e flas gjermanishtën dhe kam mentuar që nuk i flan mirë jo në gjerman, jo në pop rock. E sidomos në hip hop ka shumë të huaj të cilën në mënyrë eksplicite përdorin të thotë tekstin e të huajve në mënyrë që të bëhen pak më interesante më një, por po provo besoj që kjo nuk është pasur dhe unë nuk e kam provuar. Mirë, interesante në fakt, duket se je i tërhequr nga këto gjërat e masës, sa që nuk ndërron për gjëra që i mendon që nuk të shkojnë. Pyetja e fundit. Nga artistët shqiptar, cili mendon që është një përfaqësues i denj i gjeneratës, sepse ju që jeni pak sa më të vjetër në këtë zanat, jeni edhe pak skeptik me të rinjtë e errës, aq sa i vlerësoni, aq jeni edhe kritik, le të themi, dhe çfarë do të kemi tani së shpejti? Kemi një 30 sekonda të fundit. Okay, për nga artistë, pra nuk po hypi në zhandre tjera, për zhandre në rockit të tëtë e gwen të shpejpën e kësha... E duam dhe në shumë? Po. Edhe, kurse, për momentin jam duke punuar një këngë, cila së shpejti do të publikohet, do t'jem në Kosovë gjatë muajt marë, dhe besoj se do t'a publikohet edhe klipin edhe këngë. Nasër, je i mrekullueshëm, të përqafojmë shumë nga largë, dhe me zi po e presim këngën e re, por tani do të gjojmë... Një nga hitet legjendare të Naser Berishës, një rikthim në fakt pas 11 vitesh, vitin e kaluar, do të doja Naser Berisha.